kollet busteratme, na e thëjmë busteratme. Busteratme, po. Busteratme. Ata kam përshëndetje bige, tash edhe unë bi përshëndetje kështu. Po. A, përshëndetje, s'ko, reciproke. Përshëndetje, me përshëndetje. Ç'to bë tash ku në fundit, a? Po normal, ma ke qitni kafe, ta qesni kafe, më ke përshëndetje, përshëndetje. Ja, fillim telefon. Ka dalë për projektin e ri? Ka dalë shumë mirë, është u prit shumë mirë. Ç'to vazhdoj me projekte tjera. Sa klika e keni marr? Mirë të jetë, nja 60.000 e bu, për 3 dit, shumë mirë. Reale? Reale. Reale 60.000. Se pas ka reale dhe surale, i reale dhe surale. Ka dhe të busterat, me na e thëjmë, busterat me kështë. Busterat, po. Të busterat me ineksione kështë, ka pak. Ka pak. Të busterat me të pëjën qëto të dhejme, ta është me fore, a? Qa është të diqka? A po ka vlo shumë me fore? Valoj, po ka. Kush blenë mas shumë t'i klika? Kush ko lek? Kushe në pas që ka ma shumë lek në industri në muzikës, që... Hajde? Hajde në shumësëm dhe shpra? Tash se dim na, po... Sakt ashtu së mund me dit, po... Kur hen mikëshyr glikimet, pak mi avqu synin e vrejnë që... A e ki vrejt dikon që... Nuk e kanë nështë ta një kongë qaq... Sa i ka glikimet? Dhe më tho nuk... Nuk ben besh... Unë e kom vrejt, a ke vrejti? Jo, se se për cilë e shumë kështu... Showbizin, muzikën. Show muzikën. Po më ne nga i kongë të dhe nuk himi akëshur klikimet. Apo kuptan? Po kur të bjen kongë në vesh, që atër për një me ka dhezë. Apo kuptan? Po që ishtë bjen kongë në vesh, dhe? Kur e nga në vesh, dhe? Po, kur e nga në vesh, dhe? Po, kur e nga në vesh, dhe? Rrëk, shtë dhe me ka pengo! Po që ashtu na klasifikon që ashtu si punën tonë që ka jetë shumë mirë. Edhe neve na pën mirë, abdin edhe jetë sa një që shkina qef na. Për përshamu për me blijaja nuk është diçka që gëzohme edhe na me punën tonë. Kur jetës projekti mirë, edhe neve na pën mëni ma mirë. E pronë, në fillim, kur ja keni nisë, a keni menu, a keni thonë, a të blejna që në të menoj njerëzit që kina dhesë që na kur tina vesh jem dhesët. Po më varë, se unë jam producent, unë e kam qef me jetë skejt projektet. Edhe tash kushtë dhe që vje me bulkong të une, e menoj atë ma të miren që ka me jetë skonga dhe pa bli. Se tash rol e pak që po kongë pa bli. A po, a? Po, vëllaj. Kejt po blina? Krejt. Po thu shlirë me bone një konga? Shlirë. Edhe dhezi? Pa problem. Ka sa po shkojnë ato? Ska, tha veç a ki pare, tha dhe i me të kisa. Dhe një vejt ata kines. Ha? Dhe kines, ha? Dhe kines. Dhe gjys me kil. Dhe gjys me kil. Kështë 7 milion kines të angazhu mirë në kikimet në Kosova? Robotat. A e në marrë vesh shqiptarëtja, i kanë gjithë kinesë, e në marrë vesh këtu... Po tash, s'po djetë ke përpune, qa po bëhet ka... Ko, pikrita nacionalitetet, ko, kinesë, indian... Që edhe indian t'ja kanë... Edhe indian t'ja kanë shdihun të farpune, a? Gjithë shka... E cilët janë që ta kanë këtarë që blinë mas shumë t'i kështu? Anë shmi rrudh krataj... Vazhdoj me marketing! Dhe me kërësja pikturit! Me ditu në nëmër, bjamër, mëtrat e baba në ketë jo kësha kalëzu. Zbënë se tani zvinë me bo kongë të në. Do të një ashtë i drinin. Pas ka plët, pra, do me thonë... Tek që... E a kona i kongë që e ke bo ti, edhe jem blek likimet për qatë kongë, pra. Masë së pëtë me full për tjerë fëllë për vetë. Nuk e di, është një projekt që e kom bo para një viti, ka isë shumë. E ato e di që s'ko asë një të bleme, është atë mungëj, që kena po me flamurin edhe i lirin. Ka i caja shumë edhe u bo të amën shumë viral. Që atë e di që s'është asë një e bleme.